infektohen mësues dhe nxënës në shkollën e mesme në Pogradec. Koronavirusi ka prekur dhe shkollën e mesme Buçimas në Pogradec, ku janë infektuar 5 mësues, 3 nxënës dhe 1 sanitare. Si pas informacioneve të fundit, mësimi ende do të vijoj nesër në godin. Ndërsa pritet një vendim nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor, nëse do kalohet mësimi online apo jo, në varësi edhe të rasteve të kontaktit. Ditën e sotme në Pogradec u konfirmuan 8 raste të reja me koronavirus, për një total prej 942 të infektuarish që ishin në rang kombëtar.